مارادونا وتمير تصير تسرب مع فرونسن تسرب مع جرمانيين اذا تطير ثاني سربيا تصير سيفيكتين تو ديتسب زي هذا كان كومبليكس كومبيتشي في تون لوفترات وهم باشن سربيا رابورت مع كوسوفو ده مش شطاره اكهم اذا لوفتن اكهم اذا باشن دريتا دريتا ني نكوتو ميليو تش سربيا فرارت بار هيستوريكيش ما اريد ما في تو باشن رابورت مع كوسوفو تجيتا تيرا ستاتيوني تو شتاروك دوجيتا شتات ستاتيوني ابو كازيرما 28, me 28 është me qenë në rusë në nish. Qerdhet e bias rusë dhe inteligencës dhe policisë dhe policisë sekrete në Kosovë, në Macedoninë e Veriut, në Malinë e Zi, në Bosnë edhe në Shqipni, që s'ka mojtë me qenë imune edhe ajo, jenë kodrë të këti funksioni. Dhe sa do që Zoti Kurti beson dhe mendon që mund të jetë në Lizej për një gotë konjak, duhet a ketë parasysh që raporti i prezidentit Macron me Kosovën sot në emën të BE-s është ajo që e ka pasën apo le të themi është ja është janë kpust e kancelarës Merkel. Ajo që kancelara Merkel e kishte në mandatin e saj në emën të BE-s këtë raport tani e ka prezidenti Macron. Ai po dhe shpreshën evropiane me kancelarën Scholz dhe me kryeministrin Meloni që Kryeministri Kurti ka premtu që ka me zbatu marveshën e orit e që nuk e ka zbatu dhe rejtash. Dhe aja gotë konjake do të merë ko pritje gjatë për një takem eventual, por është në raporte endet kufizimeve për takime Kosova edhe kufizime financiare që sot i ka. Por Zoti Kurti e ka mrim një qëllëm. A i kam rri që me kryu përshqipjen që kanë ndryshu si politikan, e që në fakt a i kanë ndryshu vetëm metodat, po nuk e kanë ndryshu qëllimin politik. Në tani të gjithë të tjere të përshqipjen të Tirana në ka kuptu që Zoti Kurti qëllimin politik e realizon me ideologjinë e ti, pa bashko në masken, me bindjet e ti dhe me ideologjinë e ti, që i e shumë rëndësi dhe për to Kosova është prioritetit dytë, vetëvendosja është prioritetit parë, dhe këta duhet të abeson se cilë.